Mi mbrëma, ky është special report në ABC News, unë jam Arlind Isa, si që njoftuam në titut kryesor, Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ndodhet në ditën e dytë të vizitës së tij zyrtare në Angli, ku sot është takuar edhe me Kryeministrin Britanik, Rishi Sunak, me të cilin ende është në vijim të një takimi dhe nga momenti në moment pritet që të japin deklaratat në një konferencë për shtyp për para gazetarve. Pamjet që po ndjekin janë shpërndar vetëm pak minuta më parë, ku shihet dhe hyrja e kryeministrit në godinën qeveritare angleze i pritur sigurisht nga homologu i tij Sunak. Ndërkohë, shqiptarët në Britani nuk lidhen vetëm me varkat dhe emigracionin, ata janë në këtë vend një komunitet i rëndësishëm, tha Rama në një intervist në programin Today në BBC. Do të ndikim një pies nga intervista e kryeministrit dënë sot atje. As you said, this is a complex issue and as far as I'm concerned, I'm here to make sure that everyone hears clear and loud that Albanians are not just about the boats, and as Britain is not just about James Bond or Mr. Bean, we are not just about Taken. So we are here as a important community, and we are here driving, constructing, cooking, even singing for you guys. So it's not just about the boats. It's about a complex issue that has to do, of course, with the ambition and the need of people in our part of the world to reach in countries where they imagine their future to be more in their hands and quicker. Albania is an incredibly beautiful country. We have a growing tourism and many more and more Brits visiting, as more and more Europeans. We have now opened accession talks with the European Union, so we are in a totally different place than what sometimes is being described. And unfortunately, we have seen ourselves and our community being singled out in this country for purposes of politics, and it has been a very, very disgraceful moment for the British politics. But on the other hand, I'm very satisfied with your Prime Minister. We have set up a clear path towards tackling together whatever has to be excluded from our relations and from our world of law and justice, but in the same time making sure that some rotten apples do not define nor the Albanian community here and either our relations. Great Britain is has always been a role model for us. And I must say that without Tony Blair and without the new Labour, we would not have been as successful as we have been by implementing exactly the new Labour spirit in our own party and in our own ruling majority. But it's not only that, it's about culture, it's about many other things, and it's about many other lessons. So we want to make the best out of this relation. Saga e 2PD-ve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nuk ka mbaruar ende. Enkelej Dalibej është regjistruar për zgjedhje, por Berisha po bën betejën e tij të fundit për ta çregjistruar atë përmes vendimmarrësit që i vë vulën kolegjit zgjedhor. Në një vendim paralel, kujtojmë që kolegji rrëzoi KQZ-n dhe regjistroi Arlind Qorin në zgjedhjet e 14 majit. Ndërkohë Berisha kërkon të rrëzoi Alibejën dhe të regjistrohet vetë në zgjedhje, si me logo, po ashtu edhe me vulën e PD-s. Sali Berisha mori këtë të njëjtën një tjetër goditje nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve.
Komisioni ankesave rrëzoi një tjetër kërkesë të foltores, që synonte të ngrinte çdo veprim të Ali Bejait në emër të Partisë Demokratike, derisa kolegji zgjedhor të shprehej përfundimisht për fatin e vulës së PD-s. Me shumicë votash vendosi rrëzimin e kërkesës ankimore numër 36. Engelet Ali Bejait i duhet të marrë vendimet e fundit për të çuar listën e tij për kryebashkiakët në KQZ. Një vendim jo i lehtë për të në mungesë të një mendimi unanim të grupit që e mbështet, mungesës së kohës, por edhe figurave të forta për të dalë përballë dy kundërshtarëve. Megjithatë, betejë e vështirë e Ali Bejait për të mbajtur PD-n të regjistruar për zgjedhje nuk ka mbaruar, dhe alternativa e ç'regjistrimit është ende aty. Pasi luftoi me Lulzim Bashën, kryetar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, Engelet Ali Bejait do të bëjë një luftë të dytë me Berishën në Kolegjin Zgjedhor. Brenda pak ditësh, Kolegji Zgjedhor pritet të shqyrtojë kërkesën e PD-s së Berishës, që kërkon ç'regjistrimin e Ali Bejait nga zgjedhjet lokale të 14 majit. Në kërkesën dorëzuar në kolegj që vë vulën e fundit, Berisha kërkon rrëzimin e KQZ-s që regjistroi Ali Bejain. Berisha kërkon që të regjistrohet vetë me logon e PD-s. Dhe nëse kolegji rrëzon Ali Bejain dhe regjistron Berishën, KQZ-n nuk mund të bëjë asgjë vetëse ta zbatojë vendimin. Dhe shqyrtimi kërkesës bëhet ditën që duhet regjistrohen dhe kandidatët, të hënën e 27 marsit. Vendimi për vulën e fundit është në dorë të 5 gjyqtarëve: Blerona Hasa, relatore, dhe antarët Manjola Xhaxho, Emona Muçi, Esmeralda Xhili dhe Alma Kolgjoka. Ka një rast të fundit kur gjykata e zgjedhjeve vendosi ndryshe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Të martën, Kolegji Zgjedhor urdhëroi KQZ-n që të regjistrojë në zgjedhjet lokale të 14 majit lëvizjen bashkë të Arlind Qorit, duke rrëzuar Kasin dhe kryekomisionerin e KQZ-s Ilirian Cilibashi, që vendosën të kundërtën. Betejë e 14 majit, më shumë se me kundërshtarin, demokratët e kanë brenda llojit, me Ali Bejain që po merr vendimet në moment të fundit dhe me Berishën që nuk lë gur pa luajtur për ta mbajtur logon e PD-s dhe për t'i çuar kandidatët e tij drejt 14 majit me flamurin blu. Rikthehemi në studio, për këtë do të flasim tani, pra skenaret e mundshëm të asaj se çfarë pritet të ndodh ditën e hënë, datën 27 mars. Do të kemi edhe një seancë të kolegjit ku do të mësojmë se si do të shkojë fati të paktën sa i takon zgjedhjeve për dy partitë demokratike, të cilat janë në një konflikt frontal të hapur, Engelet Ali Bejain në njërin krah dhe Sali Berisha në krahun tjetër. Avokat Redi Ramaj është në studio, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjeta. Besoj keni ndjekur zhvillimet dhe të gjithë ecjen e procesit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në KAS, po ashtu sepse janë të integruara të dy si institucione, por tashmë halka e fundit për të konsumuar është Kolegji Zgjedhor për çështjen e Partisë Demokratike. Së pari, si janë konsumuar të gjitha interpretimet, halkat brenda KQZ-s, besoj keni ndjekur? Po, besoj se është një çështje që zgjat prej mbi një vit e gjys, diskutimi se kush është grupimi kryesor apo kush ka të legitimitetin për të drejtuar Partinë Demokratike. Beteja ka marrë një formë tashmë sepse kemi dy vendime, kemi një vendim të komisionerit zoti Celibashi, i cili ka vendosur mos të regjistrojë grupimin e zotit Ali Bejait, por dhe të mos legjitimojë dhe mos ta marrin konsiderat kërkesën e grupimit zotit Berisha, dhe më pas Kasi vendosi, mendoj, me një votim 4-1 nga 5 anëtarët e Kasit për ta regjistruar grupimin e zotit Ali Bejait si Partia Demokratike e Shqipërisë. Në këtë moment është drejt e grupimit zotit Berisha, i cili ka bërë dhe kërkesën për halkën tjetër që është Kolegji Zgjedhor tashmë, për të pasur atë mundësinë e fundit, nëse ka të drejtë me kërkesën e tij dhe për të vendosur mbi të dyja ose të dy grupimet, nëse mund ta themi. Sepse kuptojmë që ajo është një parti, po ka dy grupime në mes. Në këto kushte, mendoj që është detyrë tashmë e Kolegjit Zgjedhor, edhe pse ka caktuar një datë largët, pra ditën 27, ditën e hënë, për të vendosur përfundimisht. Është pak situatë ndryshme, mendoj, këtë rast, pra duke krahasuar dhe me regjistrimin e partisë së zotit Arlind Qori, pra jemi pak në situatë ndryshme, sepse kemi një vendim më të argumentuar të Kasit, përsa i përket pranimit të kërkesë zotit Ali Bejait, dhe referohen kryesisht, duke referuar kryesisht regjistrimit të grupimit zotit Ali Bejait, apo duke i qëndruar ngurtësisht vendimeve të gjykatës që është marrë nga gjykata e apelit për kthimin e çështjes dhe prishjen e vendimit shkallës parë dhe regjistrimit që ka kryetar partie zotin Basha në gjykatën e Tiranës. Po, ndërkohë, çfarë na thot kjo për një vendim të pritshëm datës 27 nga kolegji? Në këndvështrimin tim, duke qenë se thatë që janë dy raste të ndryshme.
Po, janë raste ndryshme, sepse nëse referohemi çështës PD-s, lidhet me dy vendime gjykatës, vendimi i Zotit Gjukri dhe vendimi i gjykatës apelit. Vendimi i Zotit Gjukri ka dhënë njohje grupimit Zotit Berisha. Pra e ka njohur kuvendin e 10 torit 2021, më zgaboj, ku Zotit Berisha ka legjitimuar gjithë strukturat e tip paralelisht me PD-n zyrtare. Në këto kushte, në momentin që vet gjykata apelit e ka prishur këtë vendim dhe në gjykatën e Tiranës ku regjistrohen partitë politike, vazhdonin regjistruar Zoti Basha si kryetar, edhe pse ai ka dhënë ndërheqjen një vit përpara, kjo çoi në një vendimarrje të kas, i cili në, me vot 4-1 regjistroi grupimin e Zotit Alibej, i cili formalisht zyrtarisht solli kërkesën me vendimin e gjykatës, pra me regjistrimin ose me kryetarin e partisë të regjistruar në gjykatën e Tiranës. Ndërsa partia tjetër, Lvizja Bash, në Mosgaboj, është partia e cila ishte regjistruar në gjykatë, kishte bërë një kërkesë më herët, nuk kishte marrë formë të prerë vendimi i gjykatës dhe komisioneri dhe kasi në i vendim 3-2 kasi në Mosgaboj ka vendosur që mos ta pranoj. Dhe kolegji pasaj me të drejtë në këndvështrimin tim duke pasur se ka precedent është partia Zotit Patozi Bindje Demokratike vitit 2019, ku u regjistrua vetëm se kishte një vendim gjykate pa pritur formën e prerë marrën e formës prerë të vendimit. Dhe kjo situatë mendoj që ka bërë që dhe kolegji zgjedhor të vendosi pro partisë Lvizja Bashk. Ndryshe do tjetë mendoj për grupimin e Zotit Berisha, i cili ka ankimuar vendimin e kasit, dhe unë mendoj që do jemi prapë në kushtet e një vendimarje të ngjashme me kasin, pra do lejmë fuqi vendimin që është marrë nga kas tashmë. Duhet kujtojmë dhe diçka, që gjykata në këtë rast, pra për konfliktin brenda PD-s, nuk është se nuk është shprehur, pa apeli e ktheu në themel, apo jo? Pikërisht. Dhe kolegji zgjedhor në rast se shkojmë në një skenar që jep të drejtë Zotit Berisha, me çështje në themel, çfarë ndodh pastaj? Tani, kolegji mund vendosi gjithçka, pra mund të paranojë kërkesën e Zotit Berisha, njësoj se ç'mund ta rrëzojë atë dhe të vendosë regjistrimin siç ka vendosur kas. Por, në aspektin formal juridik, duke marrë interpretimin e KQZ-s ose të kasit, i cili bëri interpretimin përfundimtar, grupimi Zotit Alibej është grupimi zyrtar i regjistruar në atë moment. Pra ka sjell në këtë moment që po flasim ka sjell një dokument vërtetimi nga gjykata, që është partia e cila është regjistruar në gjykatën e Tiranës. Pra, vendimi i gjykatës apelit, i cili prishi vendimin e Zotit Gjukri, e bëri nul tashmë çdo vendim ose çdo kërkesë të grupit të Zotit Berisha për të paraqitur kërkesë për regjistrimin e partisë demokratike ose grupimi ti për ta regjistruar në zgjedhje. Pra ja pamundsoi vendimi i gjykatës apelit, mendoj ai që prishi vendimin e Zotit Gjukri. Ka një gabim juridik nëse shkohet në skenarin që unë përmenda? Gabim juridik. Nëse lejohet termi gabim juridik në botën e juristëve. Jo, nuk besoj se ka. Pra kemi një koleg zgjedhor i cili ka gjithë autoritetin tashmë që të vendosi dhe për regjistrimin e grupimit Zotit Berisha. Dhe këtu automatikisht do zhbëhej vendimi për regjistrimin e grupimit Alibej dhe do regjistrohej partia Zotit Berisha dhe do vazhdojmë në këtë ritëm, nëse vendos përfundimisht kolegji zgjedhor. Pra kolegji ka tashmë në dorë të jap edhe vullën dhe legjitimitetin për drejtimin e partisë. Por ka dhe një detaj, një koincidencë, në thonjza që në të njëjtën datë, diku tek 11-12 orë më pas i kolegjit të shprehet, është dhe afati i fundit për regjistrimin e kandidatëve. Pra kjo këtu na tregon diçka që mund të ketë një kalkulim politik. Mendoj dhe për regjistrimin si parti të Zotit Berisha dhe për regjistrimin e kandidatëve, afati është kapur në momentin që kanë bërë ankimimet përkatëse. Pra, është ankimuar vendimi komisionerit, është ankimuar vendimi kasit, data tashmë nëse marrë një vendim nga kolegji zgjedhor, siç e tham, automatikisht regjistrojnë grupimin e tyre në KQZ dhe mund të marrin pjesë pasaj në zgjedhje. Pra, vendimarrja kasit e heq ose është bën gjithë afatet, sepse jep mundësin atë ditë të plotësojnë gjithë dokumentacionin dhe të regjistrohen. Pra, ta kuptojmë dhe njërë më thjeshtë, si shkrijen afatet në këtë rast? Afatet kohore që janë të vendosura dhe partitë ja kanë një farë lirie për të çuar emrat. Pikërisht, pra kemi pasur një afat 70 ditë për regjistrimin e partive. Po. Para datës zgjedhjeve, para datës 14 maj. Dhe të dy grupimet, dhe Zoti Alibej dhe Zoti Berisha dërguan në KQZ kërkesat. Pra, u kapa i afat 70 ditë. Edhe pse nuk u pranua kërkesa e Zotit Berisha, nuk u pranua edhe Zotit Alibej dhe shkojnë kas, pra afati u kap. Pra, afati ishte i përcaktuar dhe kishte filluar ose kishte skaduar me momentin e dërgimit të kërkesës.
në KQZ. Kështu që në këtë moment, me vendimarin e kasit, sepse ajo quhet një kërkesa ankimuar, pra e ka depozituar një kërkesën, nuk ka marrë vendim, ose është shprehur për mos pranim dy organet, komisioneri dhe kas, dhe tashmë, në momentin që vendos kolegji zgjedhor, automatikisht pranohet kërkesa fillestare dhe regjistrohet grupimi i zotit Berisha. Pra është brenda afateve për të regjistruar dhe partinë, për të regjistruar dhe kandidatët mbas ditës së hënë. Një opinion juaj, çfarë vote do kishit dhënë ditën e hënë në kolegj, në lidhje me këtë çështje? Mendoj që është detyra dhe profesionalizmi i gjyqtarëve që janë antar të kolegjit zgjedhor, janë 5 gjyqtarë. Mendoj që të gjithë gjyqtarët janë me integritet, kanë kapacitetin dhe aftësinë për të dhënë vendim drejt. Mendoj që është vendim jo i vështirë në këto momente që po flasim, sepse nuk duhet të vendosim mbi themelin e Partisë Demokratike, duhet të referohen dy kërkesa, pra kemi dy kërkesa, kemi një kërkesë nga zoti Berisha dhe një kërkesë nga zoti Ali Bej, sepse kjo ka qenë ndër kundërshtimi dhe beteja. Në momentin që shikohet ligji pa ndërhyrë në pjesën politike, automatikisht kolegji besoj se del me një vendim të drejtë. Un personalisht kam i mendim për këtë pjesë, por nuk mendoj, nuk është e mirë ta them si antar i kolegjit zgjedhor, sepse nëse do isha antar i kolegjit zgjedhor, sepse mendoj se do ndikoj në vendimin e tyre ose mund të merret si ndikim apo si interpretim apo si ndërhyrje. Por them që e kanë gjithë integritetin të pestë antarët e kolegjit zgjedhor që të marrin vendim drejt dhe besoj se është krejt e arritshme të hënën me datë 27. Po thoni shumë shkurt për ta ezauruar dhe kohën që kemi dispozicion. Po thoni që në terma afat gjatë kjo nuk ndikon në ardhmërinë dhe fatin e atyre që do të kryesojnë Partinë Demokratike më pas. Pra gjykata është e lirë dhe nuk cënohet nga ky vendim i kolegjit për të shqyrtuar gjithë procedurat e kuvendeve të ankimuara nga dy palët. Çështja e Partisë Demokratike është e komplikuar. Që do të çojë dhe në nxjerrjen e kryetarit legjitim përfundimtar. Pikërisht. Edhe nëse në çfarë do lloj vendimi që do marrë të hënën kolegji zgjedhor, prap do jetë gjykata e Tiranës ajo që do vendosi midis dy grupimeve se kush janë drejtuesit dhe kush është kuvendi zyrtar i Partisë Demokratike, sepse kjo është një detyrë që e ka gjykata e Tiranës për të regjistruar aktet e çdo partie. Pavarësisht vendimarrjes së kolegjit, kolegji merr vendim vetëm për këto zgjedhje, pra do marrë një vendim për regjistrimin ose jo të një grupimi apo të një tjetri. Më pas në betejë do zhvillohet në gjykatën e Tiranës, aty ku është kthyer çështja nga gjykata apel. Kjo është zgjedhja vetëm dhe çdo parti politike ka këtë detyrim, nuk është vetëm për Partinë Demokratike. Përveç se është diskutim dhe debat politik i cili mendoj është më i komplikuar se sa çështja juridike. Ju faleminderit shumë që ishit në studio sot. Ndërkohë, gjykata e posaçme shtyu vendimin për të kaluar ose jo në gjykim ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu. Ai u mori pandehur nga SPAKU në lidhje me dosjen Gërdeci ku humbën jetën 26 persona dhe u plagosën mbi 300 të tjerë. Gjykata e posaçme ka shtyrë për herë të dytë seancën paraprake ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, i akuzuar për shpërdorim detyre në kuadër të zinxhirit ushtarak. Shkak këtë herë u bë gjykata e posaçme që vendosi të pyes palët nëse familjarët e viktimave të tragjedisë të Gërdecit të jenë apo jo pjesë e këtij procesi. Ky vendim ka sjellë edhe reagimin e fortë të Zamira Durdës, nënës së fëmijës 7 vjeçar që humbi jetën nga shpërthimi. Ajo e cilësoi të padrejt vendimin e gjykatës dhe i bëri thirrje të pranojë kërkesën që ata të bëhen palë në këtë proces. Nuk e di se çfarë vendimi morën, sepse nuk ishte palë. Kësaj thotë do pyesim dy prokurorët e tjerë që a janë përfaqësues të viktimës këta persona ajo. Ku ne jemi kërkuesit e hapjes çështjes Gërdeci? Si më ka kaq kohë? Kam 15 vjet e nuk na njeh kanë këta. Ç'është kjo? Më kjo është tallje. Edhe avokati i familjes Durda, Dorian Matlia, tha se është detyrim ligjor që viktimat të thiren nga gjykata dhe ata të jenë pjesë e procesit. Viktimat e krimit thiren nga gjykata dhe nuk është se është gjykata që vendos do i thresi apo jo. Ajo duhet thjesht duhet i thresi dhe kaq. Qose gjykata pas ka drejt legjitimoja duhet marrë pjesë dikush apo jo në këtë procedurë, i bie që të fillojë të pyesë dhe a duhet marrë pjesë prokurori, a duhet marrë pjesë i pandehuri, gjëra të cilat i ka zgjidhur ligji dhe nuk ka pse të zgjidhë gjykata. Seanca e radhës do të mbahet më 6 prill. Prokurori tregoi që nuk i ka legjitimuar si viktimë dhe mbi vendimarrjen e mëtejshme do e realizojë atë në këshillim dhe me dy kolegë të tjerë. Kështu kërkoi prokurori shtyrje dhe shtyllat 6. Prokuroria e posaçme ka marrë të pandehur ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe shpërdorim detyre të kryer në bashkëpunim me kuadër komandues ushtarak. Nga ana tjetër, SPAK në një hetim të ndarë për tragjedinë e Gërdecit,
ka regjistruar edhe procedim penal për akuzën e pastrimit të parave dhe korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Në lidhje me këto akuza është marrë në pyetje edhe djali ish kryeministri Sali Berisha, Shkërzem Berisha, si dhe ish ministri i drejtësisë Aldo Bonçi. Sali Berisha është kallëzuar për shpifje nga krevi grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, në lidhje me një deklaratë që Sali Berisha ka bërë ndaj Ballës, është i përfshirë në vrasjen e avokatit Ravik Gurra në Elbasan. Kreu i grupit parlamentar socialist ka kallëzuar për shpifje edhe Floriana Garon. Deputeti i Partisë Socialiste Tauland Balla ka paditur për shpifje në gjykatën e posaçme. Ish kryeministrin Sali Berisha dhe zëdhënësen e Partisë Demokratike Floriana Garo, pasi këta të fundit kanë deklaruar se ai është i përfshirë në vrasjen e avokatit Ravik Gurra në qytetin e Elbasanit. Në përfundim të seancës, drejtuesi i grupit parlamentar të socialistëve deklaroi se do ta fitojë edhe këtë përballje me Berishën dhe gjykata do e shpallë atë fajtor. Kam paditur Sali Berishën dhe funksionarë tjerë të Partisë Demokratike, koha kur mund të vjellësh vrerë dhe mund të hedhësh balë ka përfunduar, është koha për të mbajtur përgjegjësi për çdo gjë që thua. Nuk erdhëm ta pala. Unë kam fituar. Ju e mbani mend. Kam fituar me Bashën, do fitoj edhe me Berishën. Kjo nuk është hera e parë që përfaqësues të politikës përballen në gjykatë në lidhje me akuzat e ndërsjellta që ata hedhin ndaj njëri tjetrit. Gjykata ende nuk është shprehur me një vendim, ndërsa në seancën e sejntes, ish kryeministri Sali Berisha nuk u paraqit, por preferoi të përfaqësohet nga avokatët e tij mbrojtës. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë ka vendosur të rris normën bazë të interesit duke e çuar atë në nivelin 3%. Guvernatori Gent Seiko argumentoi se ky vendim ishte i detyruar për të stabilizuar nivelin e lartë të inflacionit, ndërkohë rritja e normës pritet që të sjellë shtrenjtimin e kredive. Banka e Shqipërisë ka rritur përsëri normën bazë të interesit, duke çuar atë në nivelin 3%. Kreu i Bankës Qendrore, Gent Seiko, deklaroi se kjo masë është e domosdoshme dhe e në linjë edhe me vendimet e bankave të tjera ndërkombëtare. Rritja e normës bazë të interesit pritet që të shkaktojë një shtrenjtim të kosteve të kredive në lek për qytetarët, por edhe për bizneset. Normalizimi i qëndrimit të politikës monetare është një hap i nevojshëm për të siguruar stabilitetin ekonomik dhe financiar të vendit. Bazuar në sa më sipër, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës Shqipërisë vendosi në mbledhjen e sotme të rris normën bazë interesit me 0.25 pikë përqindje nga niveli 2.75% në nivelin e 3%. Pavarësisht nga rënja e vlerës totale të inflacionit, ndërmorëm vendimin për rritjen e normës bazë interesit në mbledhjen e sotme të Këshillit Mbikëqyrës, bazuar në rritjen e inflacionit bazë, pra në rritjen e presioneve të brendshme inflacioniste, duke vënë re që çmimet e vendit, pra çmimet në vend janë rritur pavarësisht nga çmimi i naftës, çmimet e tjera të ushqimeve dhe çmimet bazë të sportës kanë treguar një rritje persistente. Guvernatori Gent Seiko sqaroi se kriza e bankave në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara nuk ka efekte në sistemin bankar shqiptar. Sistemi ynë financiar është i pandikuar, i pa afektuar nga me ekspozime në këto tregje financiare. Jo vetëm në tregjet me bankat amerikane, cilat kanë pasur, po ashtu edhe me Credit Suisse-in, është pothuajse e papërfillshme. Është 9.08% një ekspozim minimal, por gjithsesi që ka sistemi financiar shqiptar, gjithsesi pasojat e krizës së 2008-s dhe krizës së borxheve në Eurozonë dhe krizës greke na kanë bërë që ne të marrim masa mbikëqyrëse, masa prudente dhe rregullative në ato nivele që bankat të jenë të mbi kapitalizuara dhe me një nivel të lartë likuiditeti. Kreu i Bankës së Shqipërisë theksoi se nuk parashikohet që në muajt në vijim të vendoset për ulje të normës bazë të interesit, edhe pse inflacioni ka pësuar një ulje në 2 muajt e parë të këtij viti, duke regjistruar nivelin 7.1% në shkurt. Qeveria tha se kriza energjetike tashmë ka kaluar fal mirë menaxhimit edhe të kaskadës së Drinit. Zëvendës kryeministria u shpreh se brenda vitit 2029 Shqipëria synon që të kthehet në lider të eksporteve të energjisë.
Shqipëria e menaxhoi me sukses krizën energjetike gjatë 2022-shit. Kështu u shpreh në fjalën e saj në seancën plenare zëvendës kryeministria, njëherësh ministre e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku. Duke folur mbi ligjin për sektorin e energjisë, Balluku tha se qeveria synon që deri në 2029-ën Shqipëria të kthehet në një vend eksportues neto i energjisë. Ne kemi nisur që të punojmë jo vetëm për projektet e rëndësishme të energjisë rinovueshme, por edhe për një projekt të rëndësishëm rajonal, i cili zhvillohet në triportin e Vlorës me një hub të shpërndarjes të LNG-s, një tub i cili do të ndërlidh portin e Vlorës me pikën dalse të Fierit dhe mbi të gjitha rivënjen në punë të termocentralit të Vlorës, një termocentralit të dështuar që opozita në atë kohë e trumpetoi si një arritje shumë të madhe dhe pasi u morën qindra miliona euro kredi që vazhdojmë t'i paguajmë sot, nuk u vu asnjë ditë në punë. Gjatë fjalës mbajtur në kuvend, akuzoi opozitën se e la sektorin energjetik të zhytur në borxhe, ndërsa theksoi se aktualisht situata ka ndryshuar plotësisht. Në 2013-ën, sektori energjetik kishte 45% humbje teknike. Pra rreth gjysma e energjisë që prodhohej apo që blihej në import, humbte në mënyrë të paditur. Dhe e njëjta situatë ndodhte edhe me parametrat financiar. Pa dyshim, në atë kohë, mbledhja e të ardhurave nga faturimi ishte një abstraksion. Mbledhja e të ardhurave nga faturimi përdorej si pas dëshirës të liderave suprem të kohës, duke vendosur. Do përdorej për fushat? Ministra infrastrukturës premtoi mbështetje për të gjithë ata qytetarë apo biznese në vend që do të përdorin automjete elektrike. Operatorët turistik në Vlorë shprehen optimist për ecurinë e sezonit gjatë këtij viti, sipas tyre pritet që të ketë një rritje me 30% të turistëve krahasuar me vitin e kaluar. Sezoni turistik i këtij viti pritet të ketë një rritje të numrit të turistëve, me rreth 20-30% krahasuar me vitin e kaluar. Kjo pranohet edhe nga operatorët turistik në Vlorë, referuar kërkesave apo prenotimeve. Këtë vit kemi një tendencë në rritje, në fakt edhe vitit e kaluar ka qenë në rritje, por rezervimet janë shumë të hershme, në fakt kanë filluar që prej tetor, periudës tetor-nëntor të vitit e kaluar. Ky parashikim vjen në bazë të kërkesave që kemi nga operatorët të ndryshëm, partnerët të ndryshëm jashtë kufive të Shqipërisë. Pra, do të kemi një sezon më të mirë se vitin e kaluar. Problematike mbetet fuqia punëtore. Kreu operatorëve turistik për Jugun Vasil Bedinaj konfirmon se po shihet edhe tregu i huaj për fuqinë punëtore kryesisht nga Azia. Pra është një ngërç që ne po përpiqemi në të gjitha mënyrat për ta rregulluar dhe për të pasur një sezon turistik të mirë, jo ashtu siç e duam ne, por të paktën të kemi një staf që të shërbejë aq sa mundet. Megjithëse marrja e të huajve ka kosto më të larta, operatorët thonë se po shihen të gjitha mundësitë e tregut vendas. Përveç se tregut të brendshëm që ne po shfrytëzojmë maksimalisht, jo vetëm punonjësit që ndodhen në qytetin e Vlorës apo qarkun e Vlorës, por jemi shtrirë edhe në Fierë, Luçnjë, Berat, Kuçov, Tepelen, Memalie dhe kudo që ka punonjës të lirë. Në Vlorë këtë vit prenotimet kanë nisur dhe janë kryesisht nga vendet e Europës perëndimore. Sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken ka përshëndetur arritjen e marrëveshjes midis Kosovës dhe Serbisë dhe thot se kjo do të sjellë njohjen nga 5 shtetet Bashkimit Evropian për Kosovën. Blinken shton se dialogu mes dy vendeve do t'i afrojë ato me Bashkimin Evropian dhe me njohje të ndërsjellët. Nëse zbatohet marrëveshja e arritur në ohër mes Kosovës dhe Serbisë, do t'i hapte rrugën e njohjes Kosovës nga 5 vendet e Bashkimit Evropian që nuk e kanë njohur atë. Ky është konstatimi që ka bërë sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken në një takim që ka pasur me senatorët në lidhje me buxhetin dhe sigurinë e vendit. Megjithatë, zyrtari i lartë amerikan sqaroi se për njohjen reciproke të dy vendeve do të duhet më shumë kohë. Sigurisht është një çështje që vazhdojmë ta ngrejmë, por unë mendoj gjithashtu se kjo marrëveshje, nëse ecën përpara, në fakt na vendos në një rrugë drejt njohjes nga këto vende.
Mendoj se për 5 vëndet që nuk e njojnë pavarësinë e Kosovës, fakti që Kosova dhe Serbia kanë arritur marveshjen dhe duke supozuar që do të zbatojnë, kjo do t'i shtyja ato drejt njohjes. Nëse ato arrinë një marrëdhënie të normalizuar, kjo do t'i ishte një efekt pozitiv dhe besoj se me kalimin e kohës do të arrime edhe në njohje reciproke. Sekretari i shtetit Blinken nënvizoi se përparimi që është arritur mes Prishtinës dhe Beogradit është shpresdhënës. Besoj se ajo që është e rëndësishme për faktin që të dyja vendet kanë rënë dakord në parim që të bëjnë një gjë të tillë, është që këto angazhime janë pjesë e planeve të dyja vendeve për antarësimin në Bashkimin Evropian. Prandaj shpresoj që kjo të jetë një nxitje që ato të zbatojnë ato. Sekretari amerikan deklaroi se Washingtoni ka qenë shumë i përfshirë në këtë proces, teksa ka mbajtur kontakte të vazhdueshme me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe me presidentin serb Aleksandar Vučić. Ishin informacionet e fundit këto për special reportin e ditës së sotme. Përpara se të ndajemi, ju kujtoj të klikoni dhe faqen tonë të internetit abcnews.al, aty do të gjeni të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Ndërkohë mund të na ndiqni edhe në radion ABC në 105 FM dhe gjithashtu edhe në rrjetet sociale. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru pafshe.